Sot unë dua t'ju flas në lidhje me drejtimin frymëror dhe se si të jeni drejtues frymëror. Ne kemi gjithfarë drejtues, si sot kemi drejtues të mëdhenj që dinë si të organizojnë, kemi drejtues që dinë si të bëjnë strategji, kemi drejtues që duan të dinë se si të planifikojnë dhe të krijojnë mundësi. Kemi gjithfarë drejtuesish. Por ekziston një lloj drejtuesi që Perëndia dëshiron në mbretërinë e tij, edhe ai është drejtuesi frymëror. Ai do njerëz drejtimi të cilëve zhvillohet gjatë ecjes së tyre me Perëndin. Tek kështu dua t'ju flas për këtë gjë. Ne kemi një shembull të mrekullueshëm në shkrime për llojin e drejtuesit, edhe ai ishte Davidi. Davidi ishte quajtur njeri sipas zemrës së Perëndis, sepse ai kërkoi Zotin. Kjo u bë baza e drejtimit të tij. Drejtimi i tij kishte ulje edhe ngritje në bazë të ecjes së tij me Zotin, dhe kur ai ecte me Zotin, Zoti e bekonte atë, dhe kur nuk ecte me të, Zoti nuk e bekonte. Edhe kështu ne kemi nevojë që drejtimi ynë të ndërtohet mbi ecjen ton me Perëndin. Është shumë interesante tek e dyta e Samuelit kapitulli 2 vargu i parë, Bibla thotë që Davidi kërkoi Zotin, edhe në kohën e duhur ai kërkoi Zotin dhe tha Zot, a duhet të shkoj në qytetet e Judës, dhe Zoti e dërgoi atje. Dhe atje kishte diçka interesante që kishte ndodhur. Dëgjoni, kjo ndodhi pasi Sauli edhe Jonathani kishin ndërruar jetë, kishin vdekur, ishin vrarë. Por Davidi tani po ngrihej vërtet lart. Edhe mësojmë se diçka ndodhi. Më së pari, Davidi nuk u nxitua, edhe nuk u përpoq që të bëhej një drejtues. Ai priti që Perëndia ta ngrinte atë lart. Edhe kur Zoti e bëri këtë, në kohën e duhur, në periudhën e duhur kohore, atëherë Perëndia i tha që të kthehej tek ato qytete, edhe Perëndia do ta ngrinte lart. Gjëja e dytë që ndodhi. Mësojmë që vet fuqia dhe ndikimi i Saulit u zbeh në të njëjtën kohë, pikërisht në të njëjtën kohë kur ajo e Davidit u rrit. Në çastin e duhur, në kohën e duhur, Perëndia e ngriti lart Davidin. Kështu Perëndia dëshiron të na ngrej lart ne, jo që ne të shkojmë dhe të përpiqemi të krijojmë drejtimin ton. Perëndia do ta bëj këtë në kohën e tij. Gjëja tjetër që kam vënë rreth Davidit është që ai kërkoi Zotin. Ai tha, Zot, a është kjo koha? A është kjo koha kur duhet të shkoj? A është kjo koha që ti do që unë të marr drejtimin dhe mbretërimin? Edhe Zoti i tha, po, unë dua që ti të shkosh në ato qytete. Kështu, ajo që ne duhet të kuptojmë është kjo, që Perëndia i ngre vet drejtuesit e tij. Ndaj është shumë e rëndësishme për ne që të presim në Zotin, të kërkojmë fytyrën e tij, dhe ndërsa e bëjmë këtë, Perëndia do të na ngrejë neve lart në kohën e tij dhe në mënyrën e tij. Zoti do t'ju përdorë si drejtues, mbase në familjen tuaj, mbase në kishën tuaj, mbase në komunitetin tuaj, por lejojeni Perëndin t'ju ngrejë. Jini të sigurt edhe kërkojeni atë. Edhe ai do t'ju tregojë kur dhe çfarë dhe si ta bëni punën e tij.